Ça, ça ka po ky n'jetë, më vlla? Kurioze, o me ditë tanin kush e fiku. Jo, unë vlla, s'e di fare. Ku ja gjitëm butonin tanit në fik. Nuk, Ilaçet. nuk... O tan, A o munesh? tan. Nuk ban me flejt. Së të fjetë moj, Po kush të fiku tan? në të pushu, Kush të fiku, kush të fiku? Kush A ka bon me shkrim, ditë? kush ka shkrim. Kush të ka shkrim? Të dardha, të dardha. Qelu tokë se ka ulje të reja, a? O, qelu tok me Se ka zbërkesin. Qelu tok me... O, erdh prap kungja. I ra nga, Treshi. i ra nga kino studio. O treshi. I ra nga kino Treshi. studio. Je Rogert, marum. a pe din qysh po trasin Kosovë? Kujt? Ty. Ha? Rogert Kosovarshe i thonë kungja. Kungja në formën e njerit. Kjo ishte funny. Ka që serioz. Po, por, të lutem, lavanderia është çik problem. Pse çka kjo, çka ka lavanderia? A mund dash nga Brikena të lutem, dua Selinin që është ke lavanderia, të lutem. Çka ka lavanderia? Ka dhëm. O, Brikena, duhet të flas me ty për lavanderinë, si që keni ndru, më duket. Nuk jam unë, më vjen shumë keq. Rrobat që janë mbi, duhet pastrojmë në dollap dhe t'i fusim brenda dollapit gjithë rrobat e pastra. Dhe një lajmërim gjithë banor. Po Që jam ti. Ata heq unë se më çmendë, të lutem. Tani. Jo, nuk e vazhdoj të se unë kam një njoftim shumë serioz. Kqyre njeri ku më ke ardhë, a bon mu me maj distancën tane? Po. Nuk është Nuk normal. duhet të bërtas për këtë gjë. O, Selina, kam seriozisht do plak të zhim. Po, pra tash. Se më bo me dalë në origjinë, me dalë ke plaku. Duhet pastaj me dollap, t'i fusim A gjithë. bon me thirr Mateon? Oh, ani, Çaj është ani. për lavanderinë, unë punët e mia i kam kry. I kam kry. Jo, vallahi i kam kry. Selin. Pasha zotin Mateo, është lavanderi për zotin. Për zotin është Mateo. Ora, e mbarova punët e mia, thyra ti sot si futin në dollap. Ç'mu ka mund tash? Unë çtosh jam Kosovë. Se kam Tu përgatit për me shku në Tajland. Bën? As bën. Nëse bën, bën, e di që ti përfundim, dan, dan, ti them era i Mateos. strepi kosovarës dhe ajo. E, E e di. përshëndes erën. Se përfundim të merrem me Mateon. Po normal njeri. Tash i Qysh mundesh Brikena. me bezdis Queenin. Si përfundim je Selini apo je Brikena? Unë jam çka më don mu zemra jem. Po pra ani po lavanterin. Si e kërkush me më kallëzu mu çka jam. Ani lavanterin ani. Kështu më shalën sa e kam, sa jeti krejt. Hajt tash. Bye bye. Po i Briken. Loçk. Bye bye loçk. Po i Briken çeke.